بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. فالندرم الله جل وعلا për gjitha të mira që ne i ka dhen, elusim الله të nabën nga rëbët e ti falendëruas, paqa dhe bekimet e الله qofrim i Muhammedin sallallahu aleyhi wasallam, bi familin, bi shokët, dhe të gjitha ta që ndjekin këtë rrugë dhirë ditë në fund të kësaj bote. Dhe të nëruar, jemi sot në një takim të posaçëm dhe të jashtëzakon shumë jo që e ka ndonjë rregull caktuar, por kemi nderin që kemi musafir njërin nga dietarët e njohur të botës islam dhe të umetit të muslimanë për isi, shehun ton, shehun e njohur, tashmë besoj të gjithë të njohur për juve, Sheh Yahya el Yahya, i cili vjen nga Medina e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Andaj kemi sot musafir këtu dhe ai me lejen e Allahu xhalla wala do të na jap disa këshilla, sa do të munduam ti përkthej, lutem Allahun të më jap sukses në këtë drejtim. Andaj shpresoj që do të kalojmë çaste të mira së bashku me ta. Unë nuk po marr kohë më tepër, por po e do fjalën shehit më një herë. Ana rahab likum shekh wa qaddam. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. اللهم إني أسألك لهذه الوجوه المباركة علما نافعا وقلبا خاشعا ولسانا ذاكرا وجسدا على البلاء صابرا. اللهم أسألك لهم الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم احفظهم بحفظك واكلأهم بعنايتك ورعايتك. اللهم انصر بهم دينك واعلي بهم كلمتك. اللهم اكفهم شر الأشرار وكيد الفجار وشر ما تعاقب عليه الليل والنهار. Falem falen Allahun e mënduar dhe pastaj bën një lutje të gjerë për gjithë juve këtu që Allahu xhallahu ala t'ju bën nga ata të cilët kërkojnë ndihmë të dobishme, jeni nga ata që bëni punë mira, nga ata që përmendni Allahun xhallahu xhelaluhu, nga ata që Allahu me juve ndihmon fenë e ti, i ruan Allah nga gjdo keqbërës, nga gjdo ziliqar, pavarësisht ditën apo natën dhe sa tjeni gjallë, Allahu Gjellë Leulat ju bënë në shërbim të fesë ti. Hadhe në qëtimaën mubarak, fi hadhe ljumë në mubarak, sërë Allah Azze o Gjellë, e jëgjala dharika hujgjëtën lëna la arena. ويجعل ما اقول حجه لي ولكم لا علينا. Ne sallon që ky takim juni të jetë në shërbim të shpërblimit tonë ditën e takimit me Allahun xhallahu ala, të jetë argument për neve, jo argument kundër neve. Andaj ne sallon që të na shërben ky takim nëse të takojmë me Zotin xhallahu ala për të na shpërblyer. اخبركم انني انكم قد تصدقتم علي في هذا الاجتماع حيث أدخلتم السرور على نفسي وعلى قلبي، فكل ما أنظر إليه في هذه الدنيا من مناظر لنظرة في وجوهكم أحب إلي من هذا كله. دشيت إلى أمري سد يوم أكني بوني شبرت ماض أكني بوني صداق مدايمية قاس أكني فوت ندسبوني بني قزيم تباساتش مزامرن تيمة قاس أكتو فتورة شبايشا برموين مداشا سجد بامين بوت شاشا. أخبركم أني أحبكم في الله عز وجل وأسأل الله عز وجل أن يكون هذا الأمر خالصا لوجهه الكريم، وإن كان أهل العلم يقولون إن الحب في الله ليس فيه رياء. ألسى الله أنك نبن قد أشدوه نامرت الله عز وجل هذا بسا ديتار كان برمان سنشوف سنير دوهم بر الله أتر كده شوي سكومن سيتيات برسوية برفاتشة. الإنسان خلق لهذه الدنيا ليسعد حتى ينتقل إلى ما هو أسعد في الآخرة. نريون كتبوت أشكريوار تيتن إلومتر تكناشت që pasaj përmes e knasije të bartët në ditë që është më e knatëshme dhe më e lumtur për ta. يقول الله عز وجل في بيان هذا النعيم لأهل الإيمان إن الأبرار لفي نعيم وإن الفجار لفي جحيم. وهذا النعيم متواصل، نعيم في الدنيا ونعيم في البرزخ في القبر ونعيم في الآخرة. فمن لم يتنعم في الدنيا في الدار الأولى لن يتنعم في الدارين
المقبلتين. الله ka përmendur do të thotë se besimtari kënaqet në këtë botë duke përmendur se të devotshmit janë në kënaqësi të vazhdueshme, ndërsa mëkatarët janë në zhgënjim dhe dëshpërim të vazhdueshëm. Prandaj besimtari e fillon kënaqësinë dhe rrugëtimin e tij për të kënaqur këtë botë, për të vazhduar më tutje në berzeh edhe në ahirat. Andaj ai që nuk e pranon kënaqësinë e adhurimit të Allah në këtë botë, nuk ka mundësi që t'i garanton kënaqësi vetë së ti në botën tjetër. يقول بعض السلف انه لا يمر علينا ساعات يرقص لها القلب طربا، نقول إن كان أهل الجنة بمثل ما نحن فيه من النعيم في الدنيا إنهم لفي نعيم طيب. كون غسليفة كان ثن سكالوم غنير ندسا تشاستا تزامرا فالزان غدسبونيمي ذا ثيمي سن تشوف سبتم كاتش كناوشا من جنات أترمد برتيت شيكا كناسية ماضي. هذا النعيم الحقيقي هو نعيم القلب وليس نعيم الجسد، فلربما رجل في زنزانة يشعر في نعيم عظيم، وربما رجل في قصر منيف يشعر بعذاب أليم. دوش أتركت كيك ناتسي ذكي اللي متري بريتوت مزامر يوم ترك Andaj ka mundësi që njëri tjetë imbyllur brenda mureve të ngushta në burg, por tjetë në kulme lumëturisë, ndërsa tjetëri të jetë në palatët të larta e tjetë në kulme në ngushtimit dhe dëshprimit dhe zhgënimit. Hadha naim hua naim në kalb. Wa në kalbu hua lëdhi jusafir ila Allahi Azza wa Jal bejnëm el beden jakunu lasikën fil ardhë. Andaj knatësia e vërtet është knatësi e zemrës. Dhe njeriu udhëton për tek Allahu xhallahu ala me zemrën e tij përderisa trupi mbetet i ngjitur për tokë. Yaqulu Sheikhu al-Islam ma yaf'alu a'da'i bi ana jannati wa bustani fi sadri. Sijni khalwa wa qatli shahada wa nafi min baladi siyah. Al-janna wal bustan fi sadr wa laysa kharijan yastati'un an yanza'uhu min qalbi. E përmend thënë në një orë të Shehu Lësaj Ibn Tejmijes Rahimullah, i cili në kohën e torturave dhe përsuktimeve ndryshme ka thënë atë fjallën e ti të një orë që ka qenë një deklarimin e disponimit të madhë sa atë qëfar bëjnë armiqtë e mi mua, disponimin dhe gjeneti dhe knatësia më është në brendin time. Andaj në qofë se më dëbojnë, dëbim jam do të logaritet u dhëtim në rrugën Allah, në qofë se më vetmojnë, vetmimi është adhurim dhe Allah Gjallahu Ala. Në kjo është dëshmi, do të thotë se kënaqësia reale dhe pretimi i këndshëm buron nga zemra e jo nga gjymtyrët. Walladhi yadhuqu hadha at-ta'm, ta'm al-iman, wa ladhdhat al-iman, wa halawat al-iman, muhal an yantakis aw yartad an hadha ad-din abadan. Andaj ai cili e shijon ëmbëlsinë e këtij imani dhe këtë kënaqësi që po flet hoxha për të, thotë është e pamundshme që devion apo të dezerton. Nga se kënaqësia e imanit e mban gjithmonë stabil në rrugën e Allahut Azza wa Jalla. Ulidhalika qal Hiraql kama fi sahih Bukhari innahu la yartad ahadun an dini qala wa hakadha al-iman idha khalatat bashashatuhu al-qulub. Sikur që është e njohur në transmetimin e Bukhariut, do të thonë takimin e Abu Sufjan me Herakliun, kur e ka pyet a ndodh që ndokush që ndjek Muhamedit sallallahu alaihi wasallam që të dëzërtan, e Bosfioni ka dhënë përrisi jo, atër ka thënë Herakliu, kështot është qështja e besimit kur të përzijet me zemrën. Men dhaqa hadhe l'iman, u halavët e l'iman, u ta'me l'iman, fi kalbe, sagurët e dunja kullu ha me mëhajri, la të sa u shijen. Le enë u jahmeru shej, jara enë u a'zëm, la u uqti e dunja kullu ha, ma ba'a hadhe ta'me, hadhe l'iman, hadhe l'ledhe. Ndaj ai cili e shijon këtë ëmbëlsi dhe pretendon këtë kënaqësi, padyshim se çdo gjë që shfaqet para syve të tij nga kjo botë është e pavlerë dhe është e vogël. Nga se tërë ajo të shitet nuk mund që të barazohet me një sasi shumë të vogël të kësaj kënaqësie që është në zemrën e tij. Wa li hadha qala ba'd as-salaf law ya'lamu al-muluk wa abna'u al-muluk
ما نحن فيه من النعيم لجال لا قاتلون عليه بالسيوف. انا سيكوش është e njohur thënia plot nga të parët tan se kur e kanë shprehë knasit të madhe kanë thënë po ta dinin mbretnit udhëhecit në çfarë knasi jemi ne do të tentonin që të na rrëmbejnë edhe me armë dhe me luftë. Lamma asra ar-Rum Abdullah ibn Hudhafa ahad as-sahaba ridwanullahi alayhim ma'a majmu'atin min ashabi ja'u بعبد الله بن حذافة إلى هرقل وقالوا قال له ترتد عن دينك وأعطيك نصف ملكي قال لو أعطيتني ملكك كله على أن أرتد عن ديني طرفة عين طرفة هكذا ويفتح ما فعلت. Si kush është një në rastin e njëjtë Abdullah ibn Hudhafës radhiyallahu anhu nga shokët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam i cili ka ra rob gjatë një lufte me një grup të shokëve të tij në duar të romakëve dhe e kanë sjell para udhëhecit të tyre dhe i kanë thënë udhëheci i tyre Herakliu i ka thënë Abdullah ibn Hudhafës unë kam një ofertë për ty lëshoje fen tënde dhe ndajm pasurinë për gjysmën e ke lëshoje fen tënde. Atëre është përgjigjë Abdullah ibn Hudhafa dhe i ka thënë, jo gjysmën, por tër pasurin me madhon, që sa për një qel e mbyllë sytë, me elshu fin Allah Gjellewala, nuk do të bëja kur. Më këtë hawala maahu qabla hadhe sual, bi më hawala tëjnë. Al-ula hawala e ju ghrihi bin nisa, fa amara anë të ughlaq alejhi l-bab maam بنت من أجمل البنات فلما أغلقوا عليه الباب وأمروها أن تفتنه فلما فتحوا الصباح الباب قالوا ماذا فعل قالت والله ما أدري أهو بشر أم حجر فتبار باراكساي كاباس هذا التنتاتيبة تيرا برتالرغونغا في الله جل وعلا دوكا بروه هذا برمز غرافة فتندايا كان بيل من يضوم me një nga femrat më të bukura të romakëve që i kanë pas dhe e kanë lënë deri në mëngjes. Në mëngjes kur e kanë hap derën, kanë menduar se ka rënë provim dhe e kanë pyet këtë grua çfarë ke bërë me të. Thot vallahi asgjë nga se nuk di ky a është njeri apo zhguri. Thumma hawala bihi marratan ukhra bitarhim. Faja'a bi qudur taghri bizayt. Thumma ja'u بثلاثة من أصحابه ووضعوا الأول فخرجت عظام ثم وضعوا الثاني وخرجت عظام من الغليان الزيت يعني غليانه درجة الحرارة فيه تفوق الماء بكذا مرة ثم وضعوا الثالث ثم جاءوا بعبد الله بن حذافة ليضعوه فبكى كان بروه ظهيرا تتر بوكسيرو ذي يوم جرى يورسة برمان يكرسنم شم ترزيكشم ذترب دو كاسيل نيا كازان ku ka pas vaj të fluar, i kanë sill tre nga shokët e tij, e kanë hudhë njërin dhe i kanë dalë në moment eshtrat, do të thotë në moment nga vlimi i madh është shkritur tërësisht trupi i tij. Kështu kanë bërë edhe me dytën edhe me tretën. E pastaj kanë psill Abdullah ibn Hudhafën që ta friksojnë me kët kërcënim dhe në moment kur e kanë ngërcënuar, i kanë rrjedhë dot dhe ka qajt. Wali hadha لما قد فعل هذا جاء به هرقل ظنا أنه قد تنازل فقالوا ماذا حدث لك قال نظرت إلى هؤلاء وقد هلكوا وماتوا وانتقلوا إلى الله عز وجل ووددت أن لي بعدد شعري نفوس بس نفس واحدة بس خمس دقائق وموت وألقى الله عز وجل ألقى الجنة فالدنيا صخورة تعمل فكيت إني ماري إلا نفس واحدة أحب أن لي أنفس بعدد شعري. Thët, kër i pash këta që u hodhen, i gjojtën dhe përfunduan për një kotë shkurt dhe mrena pak qasteve e takuan Allah në Gjallewale dhe morën shpëlimin, dëshirova që do të kemë shpirtra dhe jetë atë sa ka qime në kokë, apo që gjitha këto tjenë të lira në rrugë në Allah në Gjallewale. Gase veç një jetë ka që pak me pasë mësi me dhonë për Allah një është dokë shumë pak, për bashkëpëdimit madhë që aj ka me marrë me lejën Allahu Gjellë Gjellë Luhën.
Prandaj do të të ka dëshiru që të ketë jetë sa ma tepër, të jepë në rrugë në Allah Gjellë Gjellalu dhe përbal këti kërsnimi, përbal shpërlimin duha tëmë, kërsnimi është dukë shumë, shumë i pa rëndësishëm dhe i vogël. Hina me shtedda të ta'dhib ala sahaba, kana Khabbab ibn al-Arad, radhiallahu ta'ala anhu wa ardhah, jadhaunahu ala al-jamr, al-nar, hatta la jutfiu al-nar, إلا شحم ظهره فجاء إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال يا رسول الله ألا تدعو لنا ألا تستنصر لنا ما قال غير هذا بس ادعو لنا نعم كيمي راست نجايش مكات هذا راسنا صبية نور خباب ابن الأرد رضي الله عنه سلي كار تك بيغامبيري صلى الله عليه وسلم برتو وانكو بني الدنم تيت دمشم چه كابريتو كاسه مرشيك تميكس كان ديز جار dhe nuk e kanë fik ndryshe përveç se duke u shkrit dhjami i tij dhe ky dhjam ka shkrit ka fik zjarrin që ka qenë ndezur ndër trupin e tij. Dhe ka ardhur me plagë të rënda në shpinë tek pejgamberi sallallahu alajhi wasallam dhe atëra që ka kërkuar nga Muhamedi sallallahu alajhi wasallam me këto plagë ka qenë një kërkesë që ai ta lut Allahun për ndihmë. Fa qala lahu an-nabiy sallallahu alajhi wasallam bayan suwar min ba'd ahli al-iman as-sabiqin كيف كانوا يستمتعون بالإيمان ولا يعني يحسون بهذا التعذيب الذي يصيبهم قال كان الرجل في من كان قبلكم يوضع المنشار في مفرق رأسه فيقطع نصفين وكان من في من كان قبلكم من يؤتى بمن يمشط بأمشاط الحديد ما بين عظم ولحم هكذا يشرح ما يصده ذلك عن دينه ولكنكم قوم تستعجلون عندما پیغمبر صلى الله عليه وسلم يوبرجج دوك يسيل پاميه nga e kaluara ku besimtarët përkundër përsekutimeve dënimeve të mëdha kanë përjetuar kënaqësi të madhe në rrugt të Allahut xhalla xhelalu andaj nga ato që ka veçuar nga e kaluara pejgamberi صلى الله عليه وسلم ka qenë se ka ndonë që në kaluarën të asjen njëri të ndajnë për gjysmë dhe të tëtë me sharë dhe gjithashtot me kreher të qelikt, ja kanë nda mishin nga eshtet e ti dhe tërkja nuk kanë diku që të sbrapset dhe devjen nga rrugë Allah të zogjen. Liha dhe kulle, jenë bagi an nesa, sajen, hathithen, wa gjadden, wa kawijen, ila an nënal, هذه الجائزة الكبرى وهي أن نتذوق طعم الإيمان وحلاوة الإيمان ولذة الإيمان كما أخبر صلى الله عليه وسلم ذاق طعم الإيمان من رضي بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا عندما جيتا برپيكة تون الله نروار دون تين نكدرتم كتا عريم كتش پربلم تلار كي الله جل وعلا ناكا قرانتوه ناكا پرمتوه كتا شيوم انبلسين ايمانت e cila në mbanë stabil në rrugën Allah të të gjithë. Shijim të cilë në ka lemru për të edhe Muhammedi sallallahu alaihi wasallam duke thënë se e ka shijuar ëmbëlsin e imanit personi cili është i knaqër që Allah të jetë zotë i ti e që islamit të feja ti dhe që Muhammedi sallallahu alaihi wasallam të jetë i dërguar i ti. Kala sallallahu alaihi wasallam këma fi sahihajin thërafën men kunna bihi fihi wajada bihinna halawat al iman أن يكون الله ورسوله أحب إليه مما سواهما يكون الله ورسوله أحب إليه مما سواهما وأن يحب المرأة لا يحبه إلا لله وأن يكره أن يعود في الكفر بعد أن أنقذه الله منه كما يكره أن يقذف في النار أن السيكو شكار حديث من نور تسمتان بخاري حديث بيغامير صلى الله عليه وسلم ku ka përmeni dërguar i Alehi Sëratu e Salam, se e ka shijuar mbëlsirën e imanit, ose tri gjera të kush gjinden, tri gjera të kush gjinden, e shijan përmestyre mbëlsirën e imanit. E para për tjune është që Allahu dhe i dërguar i ti, sallallahu alaihi wasallam, tjenë më dashën të kaj se gjdo gjithet në këtë botë. E dyta nga këto është që ta dënjë njëri për hirë të Allahu të azogjerë. Dhe e treta, të urën të kthehet në të kaluarën, në pabesimin, në mëkate, ashtu si kur që urën të hudhët në zjarë. La e kull ahad,
نسمع في التاريخ أو نسمع من أناس يتركون الإسلام ويزيغون عنه ويرتدون، كل هؤلاء لم يذوقوا طعم الإيمان ولم يتذوقوا حلاوة الإيمان، كل هؤلاء يعيشون في الحجاب. قال عليه الصلاة والسلام كما في الصحيحين: حجبت النار بالشهوات وحجبت الجنة بالمكاره، وفي رواية: حفت الجنة بالمكاره وحفت النار بالشهوات. فهؤلاء جالسون على الحجاب، لم يدخلوا، جالسون هنا، لم يدخلوا في وسط الجنة، في وسط لذة الإيمان، طعم الإيمان ما وصلوا، جالسين هنا. Andaj të gjithë ata që gjatë historisë, edhe pse janë shumë shumë të pakët, në qoftë se mund të regjistrohen se kanë ndodhur që të zbrapsen nga feja e Allahut azza wa jall apo të zhytën mëkate, të gjithë ata nuk e kanë shijuar ëmbëlsinë e imanit. Dhe këta jetojnë në një zonë që është perde mes tyre edhe mes kënaqësisë së imanit. Nga sa sikur si ka thonë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, do thotë është rrethuar xheneti me vështirësi, ndërsa është rrethuar xhenemi me epshe. Andaj shehi ka vëzatu një rreth kështu, nuk ja shihet nga të gjithë. Do thotë është rrethi i parë dhe rrethi i dytë mes. Mes rrethit parë dhe rrethit dytë është ajo zona e pengesave, apo që duhet të tejkalohet për të futur në boshtin e kënaqësisë së adhurimit. Andaj ka mbetur në këtë zonë të papërparuar, nuk ka nesër përpara dhe këtër që kanë pritur ka qenë vërtetësia dhe kjo ka bërë që të largohen. Me pancho se kishte më bër pas vërtetësisë edhe një hap, hapi i ardhmë ishte në brendin e kënaqësisë adhurimin ndaj Allahu xhalla wala e çer xheneti kësaj bote. لو قرأتم التاريخ الإسلامي وفتوحات المسلمين في المشرق أو المغرب لتجد أن بعض الناس يرزق حلاوة الإيمان بلحظة إيمانه بأول ما يسلم، فيسترخص ويستهين بكل العذاب والعقوبات والمشاكل تصيبه من أجل أنه ذاق هذا الإيمان وطعم الإيمان وحلاوة الإيمان، وهذا يحتاج إلى استقراء في سيرهم وقراءة فيها. Andaj gjatë historisë, luftëve të ndryshme gjejmë që momente betejeve të ndryshme, ballafaqimeve ndodhë që njerë në atë moment të apërën islamin, tjetë në palin e asaj që luftën islamin dhe në moment saktuar të apërën islamin. Dhe mbrenda, kësaj ku është shumë të shkurt të përjetën knetsin e imanit. Dhe kjo përjetim të ngritë dirë në atë shkonsa që gjdo gjë pasaj që duke të letë të dheja pjetë në ti, pasurin e vetë, sakrifikën për gjdoj që duhet në emër të fesë Allah Gjellewala. Dhe thëtë për këtë, ka dëshmi të shumë të gjatë historinë që ose ne i lezojmë dhe i përsilim. Idha waqafa l'insan, men dhaqa ta'man iman, idha waqafa l'issalat bejna edhe illahi azza wa jall, jensa kulle shej. فهذا محمد بن واسع من العلماء الأجلة، من التابعين، من التابعين، إذا قام يصلي لا يسمع من حوله. في مرة من المرات وهو يصلي سقط جانب المسجد وجاء الناس يصرخون، ولما انتهى من صلاته قال: والله ما علمت. Andaj një nga ato adhurime që përjetojnë kënaqësi të madhe është edhe namazi, dalja për Allahut azza wa jall, e cila mund ta shpije besimtarin në shkallë të larta të këtij përjetimi dhe kësaj kënaqësie. Përderisa besimtari falet, kënaqësia që ai përjeton e bën që t'i harron të gjitha problemet, të gjitha të larta, të gjitha sfidat që i ka. Andaj sill shembull e njëri nga të parët tan, Muhammed ibn Wasi rahimahullah, ka dietar të njëri i cili ka qenë deri në xhami duke u fal dhe është rënu një pjesë e xhamisë. Është rënë, ka rënë një mur dhe njerëz kanë vrapuar që shikojnë mos e ka zonë dikën muri apo çfarë ndodhet me këtë hoxhën e këtu më radh, dhe ai ka vërtet fal derisa ka përfunduar namazin. Pastaj kanë thënë se a din çfarë ndodhi? Është rënë një pjesë e murit, thonë wallahi nuk e di për çfarë një duke fol. O yaqul waladu kana walidi yusalli fi al-bayt fahtaraqa baytuna. Faja' al-jiran li yutfi'u. وتناعون الناس وهم يشتغلون بإطفائه وهو يصلي، فلما قضى صلاته
قال متى صار هذا؟ كان دوله نيان شتبينه تي دوله تش تنديزت زياره شتبينه تي كان رافور فاميليا فور فچينت من ديوم في زياره درسا اتا بو واردوين مع في زياره اي كان واردو مو فال كور كان برو نمازن اي كان دون شفار بو ندور و كور كان دوت كيو سنو بو دي بو شفار بو بوت فيال. يقول كان ابي له هيبه عظيمه وكنا صغار اطفال، فاذا دخل ابي سكتنا، فإذا قام يصلي لعبنا وضحكنا لأنه لا يسمعنا. عندي كنير إنيت كاتين هذا personalities دمهم من ديكي مستحينتي ساتشة كورشفون سبي كان هيش عن طارد فاميلة رستاك برتا بردري سا نوكي كان غري دورت هذا مهيو نماز بس كا فيلوت فالت كان بردو ملوي ده مجور مقاس كاتين بيندر ساش عش عايش نبوت يلا. وهذا عروة ابن الزبير العالم التابعي الجليل، أصابت الآكلة رجله فقرر الأطباء بترها خشية أن تمضي الآكلة ترقى إلى سائر جسده، فقال الطبيب نسقيك ما يزيل عقلك، فقال سبحان الله ما كنت أقطع عقلي عن مناجاة الله تعالى لحظة واحدة، ولكن إذا أنا سجدت واستغرقت في الدعاء ومناجاة الله فاقطعوا رجلي فإني لا أشعر بذلك. فقام الطبيب فلما رأى سجوده وخشوعه وبكاءه بتر رجله ولم يتحرك، لم يتحرك قطع طرف من أطرافه، لم يشعر به. ثم قاموا بهذا الرجل يعني طرف الرجل في الزيت الحار حتى يقف الدم وما شعر بذلك. فلما انتهى من صلاته نظر قال قطعتم رجلي؟ الحمد لله الذي أعطاني رجلين وأخذ واحدة وترك لي الأخرى. Përmen rastin e njëri nga njerëzit hershëm Urwa ibn Zubejr, cili është sprovu me një virus i cili e ka rreziku këmbën e tij në tërsi. Andaj mjekët kanë vendosur që përderisa është në fazën e parë, t'i kaput një pjesë të këmbës dhe mjeku i ka preferuar që t'i jap një pije e cila shërben si lloj anestezioni në këtë kohë, apo që ja merr mendjen dhe më le t'i kaputin këmbën. Ai ka thënë nuk lejej që për asë një qast më hubë vedia e që mëstimi lidhën me Allah Gjellewale. Por ka thënë e kam një propozim, e kam një kërkes që unë po lidhëm namaz dhe posa të bëj sejgjde, atëre në tiri se jam në sejgjde bëni atë që e keni vendosë. E thëtë posa do të të karon në sejgjde, kanë vazhdu me intervenimin kirurgjik, operacionin, ja kanë këput këmbën dhe në atë kohë do të të edhe sterilizimi edhe ndalja gjakut ka qenë mënyra tjetë primitive, andaj kanë sjell një sasi caktuar të vajt që ta futin këmbën aty që ta ndal gjakderdhën ato. Edhe këtë e kanë bërë dhe pastaj do të thotë janë largu pe ti derisa e ka përfunduar namazin, kur e ka përfunduar namazin e ka kuptuar se çdo sen ka marrë fund ato. Dhe ka thënë alhamdulillah falëndrimi qoftë Allahut i cili më ka dhënë dy këmbë dhe ai është tash që më ka marrë njërin dhe më ka lënë tjetrën. ثابت البناني كان يصلي وهو يقول أنس بن مالك لثابت البناني لو رآك رسول الله صلى الله عليه وسلم لأحبك. ثابت البناني من التابعين كان يثني عليه، يقول إذا دخل في الصلاة يجد فيها لذة عظيمة، فلما جاءت الوفاة بكى، قالوا أتبكي يعني خشية الموت؟ قال لا والله لو ليس خوفا على الموت ولا حزن على الدنيا، ولكن أبكي لفراق لذة المناجاة، مناجاة الله عز وجل. هذا النعيم أنا بروح أتركه الآن. أشبرمان دنجايش من التورنيرين قاتبين دنيور ثابت البناني إسلي كاتشيني شوشروه سيفاردوش مانس بن مالك رضي الله عنه
Dhe për ta i ka thonë Enesi, Enesi radiallahu i ka thonë, Thabitit i ka thonë që me të pa ty pejgamberi sa sallam, me sigurit ka me të dashtë, përshka këtë sinceritetit vej për të mija që i ka pasë. E thuhet për ta se dhe kjo ka qenë një nga ta të sërët me të vërtet, janë knash në adurimin Allah të azogjen. Për ndaj edhe në moment e vdekjes, e kam pa duke qajtë, i ka thonë apo qanë nga frika për vdekjen, nga frika prej vdekjes, ka thonë jo Allah nuk po i friksune vdekjes, por po qenë nga mërzia se po shkputet knatësia adhurimit Allahut Azza wa Jalla. Idha kanat ladhat al-iman wa ta'am al-iman wa halawat al-iman fi qulub ha'ula al-idham wa ghayruhum bil alaf. Alaf, law qara'a siyarahum law wajadta qasas bil alaf, wa hadha amrun ya'rifuhu al-jami'. Wa yujad al-an min al-ahya' man yatamatta' bi mithli hadha al-khisal. Ma huwa at-tariq likay naksab halawat al-iman wa ladhat al-iman wa ta'am al-iman. Ana nchof sa knatësia adhurimit Allah xhalla wala ka gjen vend në zemrat e këtyre burrave të mëdhenj dhe me mira të tjerë posyre. Në kohrat e kaluara thot por edhe në këtë kohë me adhurimin Allah xhalla wala ka njerëz të cilët bartin në zemrat e tyre knatësi të kësaj natyre. Atëra pyetja rrodhës për ne është se çfarë rrugë duhet të ndjekim ne që edhe ne ta bëjmë shoqërues të zemrës tonë knatësinë adhurimin dhe Allahut te barekotat. Awwal tariq من هذه الطرق هو تنقية القلب، تنقية التنظيف، فلا يصلح أن تأتي بكاس فيه قاذورات وتضع ماء ماء طيبا فيه، فإنه يكتسب هذه الصفة السيئة لوجود تلك القاذورات فيه. فنعمل أولا على تنقية القلب من عيوبه وهي كبائر الذنوب التي سنذكرها الآن. Hapi i parë që duhet të ndërmarrë dhe ndëruar është ta pastrojmë brendin ton, ta pastrojmë zemrën, nga saj ajo është vendi i kësaj knatësie. Andaj, sikur se shembulli i gotës që e shehu e soli, këtë të thotë në qofë se në këtë gotë, ka një pikë në dytësirë, qofë se mbi të vendosim ujtë pastër, ujtë dhe të merë natyrën e kësaj në dytësire. Andaj, e para që duhet të bëjmë është që ta pastrojmë vetën ton nga smunjet e brendshme, mëkatet e mëdha të zemrës që do të flas tash për to. Tanqiyat al-qalb min al-kaba'ir, min al-dhunub al-'adha'ib. Minha al-'ujub. Fa mata ra'ayt nafsak innak afdal min fulan wa akhyar min fulan wa ahsan min fulan fa inna fi qalbika 'ujubun لا بد أن تعمل على إزالته. هذا مستمسك الشيطان، غذاء الشيطان، مائدة الشيطان في قلبك العجب. نجا كتو مكاتة دوت تبنوي من ترنيوس نتين غزام ريون تطات أشت مكاتة شوى ترنيوس عجب بات بلچيمة چنريو تي بلچين بيتي اتي ديرنا اتماس sa që të mëndon se është maj mirë se aj, aj tjetë është maj keqë se kë, e kështë të më ratë. Të të momentin kur ti kështu ndihesh se ti e maj mirë se vlajit musliman, atër thëtë kjo është një shenjë e drejt për drejt, se në zemrën tënde egziston kjo smundje dhe kjo virus. Pra ndaj kjo është tavlina e shejtanit, e vendosën në zemrën tënde. Kjo është litari ti që për mes ti të kapë, dhe kjo është kurti ti që aj me te dhe vjen. El amrë thani, el kibr. متى ما استصغرت أحدا من الناس أو احتقرته سواء كان في عمله أو في جنسه أو في ماله أو في علمه أو في لونه أو في شكله استصغرته ورأيت أنك أكبر منه وأنك تأنف من أن تجالسه أو أن تقعد معه أو تتحدث معه فإن في قلبك كبر هو مائدة الشيطان التي تمنع وصول ضوء طعم الإيمان. مكاتي دو që duhet të mërë me këtë rast është mëkati kibrit, iman i madhësis. Do të që ti shash të tjerët më të vogël se ti në punë të tyne, në lojnë e tyre, në gjuhën e tyre, në gjuhën e tyre, e kështu më radhë prej,
shkaqeve të ndryshme të cilat nuk duhen të jenë ato që e vlerësojnë njërin mbi tjetrin. Andaj në momentin kur ti nuk e sheh veten tënde se ose nuk e sheh tjetrin se është merituar me nejt me ty, se ti je shumë më lart. Dhe ai nuk vlen me nejt me ty, ai nuk duhet me qenë tubimet e tuja. Ai nuk ja vlen me kon, do të thotë shoqëruesit e kështu me radh, atë dihet thotë se në çmimin e tij për buzja e tij, ndjenja jote se i më mall saj është shenjë e drejtpërdrejt e ekzistimit të kësaj smundje zemrore. ومن الكبائر والعيوب الحسد، حسد الناس على النعمة. إذا سمعت أن مسلما ربح أو نال منزلة أو مقاما فلم تفرح، فاعلم أن في قلبك مرض الحسد، لأنك تظن تترى تعترض على الله عز وجل في قسم أرزاقه على خلقه، فالله تعالى حكيم وعليم، أعطى هذا وأعطى هذا. فمتى ما رأيت نفسك تحزن أو يضيق صدرك أو لم تفرح بأن أخاك المسلم أصابه خير من مال أو جاه أو منزلة أو مكانة، فاعلم أن في قلبك مرض هو مائدة الشيطان التي جلبته إليه. Gjithashtu smundja e radhës se duhet të punojmë me qironjosën e saj është smundja e hasedit, e zilis, do të thotë që mund të ketë një besimtar për ball tjetër. Andaj, në qovë se e shojmë diken, se Allah Gjellewale i ka dhënë begatit saktuar, qëfar dhe qovë të jo, dhe nuk gëzohemi për këtë begatit që kap diku tjetër, dhe gjithashtu kemë dëshirë që ajtë të hubë këtë begati, që të mbetet pa te, nga se nuk bëjmë i rrhatë pësa e ka këtë begati, atër kjo e shenjë se në zemrën tonë ka hasad. Allahu Gjellewala është i urtë, Allahu Gjellewala është i drejtë, andaj aje din këse si i shpërndon begatit në mesë në rëbëve ti. Aje din pëse këtë i e ka dhënë ati, e pëse këtë i e ka e patitetit, aje din më mirë. Pra andaj kjo ndjenë, fatkecisht, e pa disponimit dhe e mos pranimit të begatit si e këzëm dikush tjetër, e që është shenjë e hasedit, është nënën tjetër edhe një lloj paknacie me caktimin e Allahut Azza wa Jalla dhe refuzim i ndarjes së tij, nga se këtë begati që gëzon vllajët nuk e ka nga vetë e tij, po Allahu ja ka ndarë. Wa min al-kaba'ir wadh-dhunub al-'azima allati tamna' wusul nur al-iman ila al-qalb su' adh-dhann bil-muslimin. Fa idha dhananta bi anna akhaka يريد أن يضرك أو أن أخاك قد يفعل فعلا قبيحا أو أن أخاك لا يريد بعمله وجه الله أو أن أخاك يريد أن يحسدك أو أن أخاك يريد أن يتعالى ويتكبر ويتجبر عليك وشيء لم تره وإنما ظننته، فهذا الظن من الذنوب العظام وهي من موائد الشيطان الجالبة له لقلبك. Gjithashtu kuadrët e mëkateve të mëdha të zemrës që pengojnë depërtimin e kënaqësisë së adhurimit është edhe mendimi i keq për vëllain tënd musliman. Andaj me mendu keq për ndonjën për muslimanëve se a i për ty me ndonë kështut, ose ka dorë dhe për më kështut, ose sa i nuk është i sinqert, ose a i sa i këtë punë, do tëtë në të përzimin në disa gjira që nuk në përkasin, dhe të mirën me to, duke kryu paragjykime dhe mendimet saktuara, pa argument qartë, pa diçka dukshme, fetaresht të lejuar, atër kjoja me kuptu se ne jemi të prekur nga kjo smundje mendimit keq për vëllain musliman. Dhe pa dyshim se kjo smundje, apo mundësën, دبرتيمن الشيطان نزامرتون. ومن العيوب أيضا وهي كبائر الذنوب الحقد على أخيك المسلم، تشعر ببغض شديد عليه لا تحبه، هذا الحقد والبغضاء لأخوانك المسلمين هي مرض في قلبك يحتاج إلى تصحيح وإلى تنقية، حتى إذا لقيت
أخاك المسلم إن شرح صدرك وفرح. فمتى لم ينشرح لقيا أخيك المسلم فاعلم أن في قلبك مرض يحتاج إلى علاج. Gjithashtu prej të metave serioze dhe mëkateve të mëdha të brendive tona është smundja quhetur hiqt, do thot një sasi e grumbulluar e urrejtjes ndaj vllaut tonë musliman. Mos të ndish për ballë ti asnjë lloj dashurie, asnjë lloj mëshire për te. Andaj nuk gëzohesh për takimin me te, nuk mërzitesh për mos takimin me te. Nuk të bën përshtypje si erë, si nuk erë, si e pe, si nuk e pe. Andaj, mungesa e kësaj dashurie, mungesa e këti përmallimi dhe grumbullimi i kësaj sasi të urrejtës, jep me kuptu se kemi të bëjmë me një smundje të rënd të zemrës dhe të metë serioze, e cila pa dyshim, si kështë e cekallë maherët, pa mundësën dhe pengën dëpërtimin e kënasi së adhurimit në zemrë atonë. La jasluh ej amel, ولا ينفع في القلب ما دام هذه الأمراض موجودة. فإذا نقيته وطهرته وطيبته ونظفته استعد لقبول كل خير مثل الأرض الطيبة. عندي دو تطهروي سدوت كيم منسيچا تندرتوي من الزمرة تونا بونت ميرا وبرات ميرا ت jetë zemrë jo në funksion të dëbëshmës në qofë se këto smundje në zemrën tonë. Pra ndaj kusht i ndërtimit në zemrën tonë është rënimi i këtyne smundjeve, largimi i tyne nga zemrën tonë, pastrimi i zemrës për tyne. Andaj pas kësaj, pas ti rënimi dhe pas kësaj që rënjosje të këtyre smundjeve të metave, mund të fillim të logarisim në ndërtimin e punëve të mira në zemrën tonë dhe të dëpërtimit të knasis adhurimit në zemrën tonë. الآن القلب أصبح نقيا، ما هي الأعمال الصالحة التي تنبت شجرة الإيمان ويذوق معها المسلم طعم الإيمان وحلاوة الإيمان ولذة الإيمان؟ أول أمر الصلاة، الصلاة لأنها هي أساس، فإذا وجدت الصلاة الباقي يكون مرتبطا فيها مثل العمود يرتكز في القلب. إذا لم توجد الصلاة كل الأعمال تدخل تخرج، فإذا وجدت صلاة ربطت به، فالصلاة تربط الأعمال، الصلاة الصلاة. ولذلك قصة الصلاة عظيمة جدا. أعظم الصلاة هي الفرائض الخمس في أوقاتها مع الجماعة، يصليها بحضور قلب وطمأنينة نفس وإقبال على الله عز وجل. عندي زمرة سيكورسا توكا كورت باستروات برغاديدت منت فيلود مبيليا انتا برندي باسي چه اكيمي باسترو زمرن غا اتو تميتا تمهرش ما چه يبرباندو اترى منت فيلويم چه نتا تندرتويم بونت ميرا. Dhe punë e parë që duhet fillojmë ta ndërtojmë brenda zemrës tonë, dhe pema e parë që duhet ta rënjosim zemrën tonë, është çështja e namazit. Nga se namazi është si lloj shtylle, boshti, që rreth ti sillen dhe lidhen punë të tjera. Mos ekzistimi i namazit në zemrat tona bën që punët e mira të hynë zemrën, por të dalin, nga se nuk kanë për ku të lidhen. Nga se namazë është boshti dhe lidhja e gjitha vetëve të tjera. E kur fletë për namazin, atër këto përshrijen disa gjëra. Kryesore për ty në është falja 5 kohët namazit me përkushtim, me adurim si duhen dhe Allahu të dhujel, me u falë me gjemat, me prezint të zemrës, me një fjallë dhe tëtë sa ma te për ne e rritim cilësin e namazit tonë, aq më tepër e rënjosim këtë pëmë që rrëth saj lidhen punë të tjera të mira. Idha kamat as-salah wa kama amud al-islam, iqama tamme, fa innahu la budda min an-nawafil allati tuthabbit hadha al-amud. Hadha al-amud yathbut bin-nawafil. Allahu azza wa jall kama fi hadith al-qudsi
وما تقرب إلي عبدي بشيء أحب إلي مما افترضته عليه، ولا يزال عبدي يتقرب إلي بالنوافل حتى أحبه. Andaj, si kur që e përmendëm, dhe dhëtë namazit qenë ka një bësht i rëndësishëm që rëthi lidhen punë të mira. Dhe ne kur kemi investuar si duhet dhe sa duhet në farz me ato që i cekëm, e kemi arrit një cilësi të pranueshme, atër pasaj duhet të vazhdojmë që ta fuqizojmë këtë pëmë dhe këtë shtyllë me shtyllat tira ansore që janë në filet, namazit vullnetare, të ndryshme gjatë ditës dhe natës. Andaj sikur që e ka përmend edhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në hadithin kutsi, ku Allahu xhallahu ala përmend se robi im nuk afrohet të kon me diç më dashur për mua se sa obligime. E pastaj vazhdon robi im të më afrohet me këto, me gjëra të lejuara vullnetare me nafile, derisa të bëhet nga ata që unë e dua. Idha ja'at an-nawafil ya'ti ba'daha تلاوة القرآن وتدبر القرآن. تدبر القرآن إن رمت الهدى فالعلم تحت تدبر القرآن. والإقبال على الله عز وجل بتلاوة كتابه واستشعار خطاب الله عز وجل لك. الله فوق عرشه يخاطبك بشخصك، ويا أيها الذين آمنوا. فإذا استشعرت هذا وأقبلت على كتاب الله عز وجل تلاوة وتدبرا رزقك الله تعالى الإيمان، ونبتت عندك وفي قلبك شجرة الإيمان، ولا بد أن يكون لك ورد من القرآن. بس نمازت دوتت kalojm te nje prej adhurimeve tjera që duhet t'i ndërtojmë në zemrat tona. E fjala është për Kur'anin, ku me Kur'anin kuptojm leximin e tij, po gjithashtu edhe meditimin rreth ajeteve të tij dhe kuptimin asaj që ne e lexojmë. Ngaqë sikur se ka thënë një nga poetët, merru me meditimin e Kur'anit o ti që e synon udhëzimin. Andaj nëse don me udhëzu, udhëzimi është i kurzuar me meditimin e Kur'anit. Dhe në meditim përfshihet do të thotë njohja e kuptimeve dhe gjithashtu të përfshihesh në ndjenjen se Allahu xhallahu ala të zhvetuar ty drejt për drejt. Andaj para mendo Zoti i gjithësisë mbi arshin e tij me madhështinë dhe madhrinë e tij të drejtohet ty drejt për drejt duke të folur dhe duke të thirrur përmes tyre se njohur o ju që keni besuar. Ndërsa sa i përket Kur'anit gjithashtu duhet që të kemi një sasi të caktuar të leximit të vazhdueshëm që nuk shkëputemi nga ai asnjëherë. وأقل شيء أن يكون لك في اليوم أقل شيء جزء من القرآن، أقل شيء. الصحابة رضي الله عليهم كانوا يقسمون القرآن على سبعة أيام، على سبعة أيام، لكن إن عجزت فلا يصلح أقل من جزء من القرآن في اليوم. عندما يكون فلاسين بر ساسينة بر ساكتوار شدوتي برنبامي واجدميش نزيم من القرآن atëherë nuk duhet kjo në asë një situatë tjetë më pak se një gjuz në ditja. Një gjuz një 20 faqe të Koranit. Edhepse në qovë se i referohemi ashabëve të pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, do të shumë se ata e kanë nda Koranin në 7 dit. Prandaj nuk kanë kaluar 7 dit pa e përfundu leximin e Koranit. Po ne në qovë se kemi pengjes në këtë drejtim, atërë spaku le tjetë një gjoz në ditje. Ba'de dhalik, jati e dhikr, kathrat e dhikr. E dhikr la jenfa idhe kana kalilën. O li dhalika, ma dhe qarë Allahu Azzajal fil Quran, ja ayuha alladhina amanu, idhkuru Allaha dhikran kathira. وقال تعالى والذاكرين الله كثيرا والذاكرات. وقال موسى عليه السلام كي نسبحك كثيرا ونذكرك كثيرا. قال عليه الصلاة والسلام كما في الصحيحين سبق المفردون قالوا ومن المفردون يا رسول الله؟
قال الذاكرين الله كثيرا والذاكرات، فالذكر لابد أن يكون كثيرا حتى يؤثر في القلب، أما الذكر القليل فالمنافقون يستعملونه، إذا قاموا إلى الصلاة قاموا كسالى يراؤون الناس ولا يذكرون الله إلا قليلا، مع أنهم يذكرون الله لكنهم يذكرونه ذكرا قليلا. الذكر لا يؤثر في النفس لا يؤثر في القلب إلا إذا كان كثيرا. Adhurimi i radhës që duhet të angazhohemi dhe të punojmë në drejtim të tij për ta rënjohur në zemrat tona është përmendja e Allahut Azza wa Jall. Edhe kur flasim vëndërua për përmendjen e Allahut Azza wa Jall, kemi përsëri një përmendje të shpeshtë dhe të shumtë, nga se kështu ka ardhur vazhdimisht në Kur'an. Edhe pejgamberi i Allahut kur ka folur për dhikrin, edhe Allahu Xhallahu Ala kur ka folur për dhikrin, ka ardhur dhikri i shoqëruar me shprehjen shumë. S'ka ardhur i ndar nga kjo shprehje. Prandaj, në esens, edhe dyftyshët, hipokritët, munafikat, edhe ata e ka një lloj përmendje te Allahu Xhallahu Ala që Allahu thot se kur janë në namaz e përmendin Allahun, por përmendin të pakt, të vogël. Prandaj përmendja që ne e synojmë dhe kërkojmë është përmendja e shpeshtë dhe e vazhdueshme Allahu Azza wa Jalla. Min al-dhikr, limadha kana al-dhikr la budda yakun katiran? Li'annahu sahl 'ala al-lisan. لأنه يبعد الغفلة، الغفلة التي تبعد القلب عن مناجاة الله الذكر يطردها، وهو يسير، فالتسبيح والتهليل والاستغفار سبحان الله والحمد لله لا إله إلا الله والله أكبر غراس الجنة، لا حول ولا قوة إلا بالله كنز من كنوز الجنة، من لزم الاستغفار هذا نوع من الذكر، جعل الله له من كل هم فرجا ومن كل ضيق مخرجا ورزقه من حيث لا يحتسب. كثرة الاستغفار وسؤال التوبة، إني لا أستغفر الله يقول عليه الصلاة والسلام وأتوب إليه في اليوم أكثر من 70 مرة، ويقول عبد الله بن عمر كما في النسائي عددت لرسول الله صلى الله عليه وسلم في مجلس واحد يقول أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه 100 مرة. Andaj lind pyetja pse duhet të bëhet dhikr shumë. Nëse sikur e përmendëm, vetëm në këtë mënyrë ndikon zemrën tonë, kur është shumë dhe kur është i bollshëm dhe kur është i vazhdueshëm. Është një përgjigje e thjeshtë për shkak se është nga adhurimet e thjeshta, të lehta, por që kanë ndikim të madh. Prandaj nuk duhet angazhim të madh, nuk duhet lodhje të madhe që ta lëvizësh gjuhën që ta përmend Allahun Azza wa Jall. Ndërsa karshi kësaj kanë ardhë tekste të ndryshme nga pejgamberi sallallahu që flasin për shpërblime të mëdha që i arrin ai cili e përmend Allahun Azza wa Jall. Sikur se ka për shembull fjalë subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu akbar është e mbjellur e xhenetit. Sa ertu subhanallah mbjellë diçka për ty në xhenet. Apo sikur se ka thënë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam se fjalë la haula wala quwata illa billah është thesar nga thesarët e xhenetit. Apo sikur që e ka përmend pejgamberi sallallahu alajhi wasallam për istighfarin, kërkimin e faljes nga Allahu xhalla xjalaluhu, se ai mbrana ditës së tij do të thotë mbi 70 herë. Ndërsa Abdullah ibn Umar ka përmend se pejgamberi sallallahu alajhi wasallam vetëm në një ndaj ka numëruar nga gjuha e tij duke dalë mbi 100 herë fjala astaghfirullah. Andaj të kërkojmë faljen nga Allahu xhalla xjalaluhu çdo moment, çdo çast mirë të vazhdueshme, nga sa sikur që është përmend se ai që e shpeshton istighfarin Allahu Gjellë Gjellalu i bën rrugdalje ndaj gjitha sfide, rrethane dhe problemi që balavëqet me te. Dhe furnizën Allahu Gjellë Uala prej ka nuk jam mërmendja si pasoj e shpeshtimit të kërkim falis nga anë Allahu Gjellë Gjellalu. U idhe akthar të me dhikir, hunaka ejdhan bimma jumë bëjtu shëgjarat e iman, wa hua jesir. U lakin bi shart tardil gafle. Wa hua anijetu salih. Tenwi fi kulli shëj. حتى وأنت تشرب الماء يكون لك نية صالحة، لك نية، حتى وأن تأكل إن لك نية، إن الله لا يرضى عن العبد يأكل أكلته ويشرب الشربة فيحمده عليها، يأكل أكلة فيحمده عليها ويشرب الشربة فيحمده عليها، حتى يقول عليه الصلاة والسلام ما تضعه في في زوجتك لك أجر، صدقة لك صدقة، حتى ما تضعه في أولادك صدقة.
عند خروجك من المنزل لابد يكون لك نية، أين تذهب، ماذا تريد، نية. عند نومك يكون عندك نية، عند وضوئك عندك نية، عند اغتسالك يكون لك نية، عند زيارتك لأحد يكون لك نية، عند مساعدتك لأحد يكون لك نية. قيل لأحد السلف: تخرج معنا للجنازة؟ قال: حتى تحضرني النية، فقليل ثم قال: نذهب. النية في كل شيء، النية أمرها يسير. يقول أحد السلف: إني لا أخرج إلى الصلاة وفي وقد نويت 15 نية. والإمام مالك كان يأتي لدرسه عده بعض بالجماعة بعشر نيات. نعم. دوتاش برا أدريم تليتا دوتاش مونتي كريم باندوني أنجازيم دو بروبلم ماد أتش لوغاريتن سي بام që e rënjosim në zemra tona që të mbijen imani dhe knasia adhurimit Allah Gjellahu Ala, është një adhurim i letë, por e ka një kusht. Kushti ti është që t'jemi të kujdesum dhe të zhveshim nga neglijenca dhe pakujdesia. Kjo është adhurimi i njetit, që t'kemi njet, qëllim, synim, gjdo veprim, gjdo levizit tonë. Andaj, kur dalim nga shtëpia, të dim, pse po dalim, ku po shkojmë, qëfar kemi për qëllim. Munduemi që në gjitha veprimet tona të grumbullum një sasi qëllime të mira që për gjitha këtu Allahu Xhallahu Ala na shpërblen. Andaj sikur që e ka përmend edhe vet Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, se njeriu me këtë lloj vepre edhe kafshatën që vendos në gojën e familjes së tij, gruas së tij, familjes së tij, shpërblehet tek Allahu Xhallahu Ala dhe kjo llogaritet lloj sadakaje që ai e shpenzon për familjen e tij. Është transmetuar nga të parat tonë se ata do të të kanë bërë vazhdimisht të këti me Zotin Gjellewo Ala me këtë vepër. Andaj, thuhet për njërin nga të parët se e kanë ftuar një dit që të shkon në përcjellin e një gjenaze. Ka thonë vetëm pak se ende se kom grumbullu njëtin. Ka qëndru disë qasë e tash mund të vazhdojmë aftër. Dhe se i kam bledhë shumë njëte që mos të futën vepër e të fitën pak. Ertë të smëtu gjithashtë nga disa pe tjerve se kur ka donë nga shtëpia ti, dirëso ka shku në gjemi, i ka grumbullu mbi 15 njete. Do në për një punë, namazin me gjemat, i ka mbledh mbi 15 njete. Ndështë a thuhet për Imam Malikun, Rahimullah, se kë, i ka mbledh mbi 10 njete për të njëtën punë, për të me shku në gjemi ose në ligjerat e kështë mbarat. Andaj kjo është një tregti e sukseshme, që të cilën që fëse dim të shqyzim si duhet, e mbjell pëmën e imanin në zemrat tona. حسنة بارك الله في العمل وكبر العمل، وإذا ضعفت النية ولو كان العمل كبيرا يكون صغيرا. يقول عبد الله بن مبارك: كم من عمل صغير تعظمه النية، وكم من عمل كبير تصغره النية. Andaj, ekzistimi i njetit mirë në zemrat tona ndikon që Allahu Xhallahu Ala ta bekon veprën tonë dhe ta shton ta bën të madhe. Dhe gjithashtu të Allahu na ruaj ekzistimi i njetit të keq, një punë shumë të madhe e bën që të jetë e pa begatshme dhe e pa bereqetshme. Andaj sikurse kanë thonë plot nga të parët ton, sa ka punë të vogla që i ka zmadhuar dhe i ka bërë shumë të dobishme njeti i mirë. Por sa ka punë tira të mëdha që i ka zvogluar njëti i keqë. Sallallahu azza wa jall lakum at-tawfiq was-sadad wa an yarzuqana wa iyyakum an-niyyata al-hasana wal-amala as-salih wa an yutahhira qulubana min an-nifaq wa amalana min ar-riya wa al-sinatana min al-kadhib wal-ghibati wan-namima wa asallahu ta'ala yaj'alna atqiya anqiya baratan akhyaran salihin ويرزقنا النية الصالحة في حركاتنا وسكناتنا وفي نومنا وقيامنا وفي ذهابنا وإيابنا وأن يرزقنا الله عز وجل النية الصالحة في كل نفس نتنفس فيه إنه ولي ذلك والقادر عليه وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وجزاكم الله خيرا برفون شيخي برفون دون من اللوت يتماضى që shpesoj është e mjaftueshme për juve të thoni amin që Allahu të pranon, përndryshe përmbajtja është e mrekullueshme.
Elës Allah në manuar që gjitha ato që shekhi u lutë për neve, Allahot në jemë zbashku në dunje, edhe në shpilem për të në heret. Allahot në i përmëson njëtë tona, në i përmëson gjuhë tona, në i përmëson zemra tona, që të pastrojnë zemrat nga gjdo dyftyrsi, një fak dhe punë në dytë dhe fleqt, e të pastrojnë gjuhë tona nga gjdo përgojem, shpifje, bartje, fjallë që kështë të më ratë. Allahot në bëftë të dobeshëm kudo që t'jemi dhe të sukseshëm në gjdo mejdan. Allahot i shpërlev dhe me kaqë po japëm fundë. Sallallahu ala Muhammedu ala alihi wa sahbihi wa sallam.